Nikomshi. Ja, Nikomshi. I thot dy komshit. Hajde së mhor katër komshi. Tash ti do të gjesh kush ka katër komshi dhe dy komshi. Ja një komshi. Okay, domthon burri të duar. Oj. Vazhdo, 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 vazhdo se do ta tregoj un pastaj. Ha? Për fëmijën. Jo! Si është thotë? Gjë. Kjo një deg mistri, ose një bache me misër. Të shti lopa prietje, vjen dhe futet në misri në komshijut. Po komshiju kap lopën e lidh, po të ishte komshija, do vit mori lopën, pa aja nuk me lopën, pa merë komshijun.